Aktorja Egla Ceno është përjashtuar nga shtëpia më e famshme këtë të diel, pas debatit të ashpër që pati pas primit me Meritonin dhe Ilnisën. Vëllai i madh u detyrua të merrte një vendim, pasi Egla i hodhi gotën me verë në kokë Meritonit. Largimi i saj u prit me çudi nga banorët të cilët e përqafuan, ndërsa aktorja u la porosi që të mos bien prej provokimeve. Më vjen keq, është okej, ishte kënaqësi, u kënaqem, nuk është një gjest që duhet ta bëni, mos bini prej provokimeve, unë bëra qefin tim, u kënaqa, nuk jam pishman për asgjë, gjërat që kam bërë gabim kam kërkuar ndjes, do të takohemi jashtë, mos bini prej provokimeve, sepse do të bëhen më të forta, tha Egla. Kujtojmë se Egla është një prej personazheve më të spikatur këtë edicion të shtëpisë më të famshme për lojën e saj agresive dhe padoreca, ndërsa nga ana tjetër, një vendim do të merret për Meritonin dhe Ilnisën.